poni kësaj grus. Më shumë kja gruaja po më shumë. Të gjithë i shikojnë problematika, tash më tepër ne që jemi shoqërues. Këtë herë nuk bën fjalë dalin me shkop. Ashtu siç e kanë si status, ashtu siç e kanë si të verbër që janë. Nuk bëhet fjalë edhe me shoqërues, rrezik atë shikoj ke kam tek ti që mos bie për vete. Është skandaloze. Sidomos në freskë është skandaloze. Pastaj problemat e tjera të paimagjinueshme. Fejtat, nuk mund të nuk përballoj me anagramike. Asë më gjë. Asë më gjë. Mund të dim, mund të dim unë mbrove me ujë, me Coca-Cola, me tani që kam. Si më dha, më jam edhe me azë, me azë bronkiale unë, për të tre pompa. Kujtoj. Më fal, am fol. Po, gjithsesi. Të them që problematika ne jemi të harruar. Nga ky shtet, nga këto edhe se i kemi votu. Me plot gojen i kemi votu. E din shumë mirë që i kemi votu. Edhe jemi zhgënjë, se jemi harru. Jemi kujtu vetëm kur dita e votave. Për ditë votash jemi kujtu. Për ditë tjera jemi harru. Nuk e di. Si për përbaloni këtë situatë ekonomike në Shqipëri, pra këtë krizë? Me vështërsit më të mëdhaja. Po mbi jetoj. Po mbi jetoj. Jo po jetoj. Po mbi jetoj. Kaq. S'ka më fjalë. Po, sa i përket dhe themi pensionit apo ndihmës ekonomike, trajtimit që merrni nga shtetet shqiptar, a është e mjaftueshme? Absolutisht. Plus rritjes që është bërë. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Absolutisht. Me kushtimet që janë të përballueshme të gjitha. Janë shumë tre herë fishi. Më shumë. Tre fishi janë rrit. 90.000 ka shku 30.000 me harë në digjit. Edhe ne që jemi shëqërun, që të bëjun me 30.000 lek non stop, po bëj gjysë më në jetës këti. Jam non stop me këta. Edhe ekonomia. Me 100.000 lek që të bëjun. Ma thujti, ndërkoj që shtetin thot mos u punësoti se të heqë kujdestarin, edhe po dua unë. Ose do të alej këto të mbyllur. Pra sa të paguan shtetit ty për këto kujdestarin? 130.000 lek, 120.000 lek. 135 ka shku të. Që të bëjun? Ndërkoj që njërëzë që shkojnë punojnë marrin 500.000 lek pak. Qa do të bëjën me 100.000 lek? Edhe ashtë më tepër më thot, ti në gjofë se nesër, kuj vdes, unë nuk kam asë siguracion, se nuk ma qëmën edhe vite puna. Edhe më lidhë në shpi, edhe nuk ma qëmën vite puna. Qëfar do bëjën? Po fmit, po tjerit. Kam dy gota. Që nuk japim asë i lojnë bështetje, nuk bëtë fjalë, po shikojmë nga fmit që janë fmit në ndimaj ne. Ja, Kosova filloj, Kosova 100 euro, u e për pensionistët. Ose këtu ju sa keni marrë rritje? 6% o gazetar. 3.000 lek vjetra. 3.000 lek vjetra. Jo, jo, ja, ja 3.000. 6.000 na vajti, 9.000. U ka shku mu 8.000. 10.000, 10, cuj 10. Cuj 10. Qa mund bëni me këto? 10.000 lek shën e kësa të zbresë është për shpalatit, për asë për mëgjes nuk të delë. Asë i kafës më ndalish. Asë për mëgjes lej kafës dhe kafja luks për ne lutë. Asë për mëgjes. Asë 10.000 lek dritas, nga i zetë u bëtë rëdhejt, po nuk përbalohë në kësëta. Dhe dim në që jetojmë në. Që u paguj ashesorin, dhe paguj aminë përbashit, drejtat, ujë, gazë. E thash edhe në i gazetare tjetër. Pre ministrit ka që them. Vetëm një orë, të rije si puna e këtyre, ti litë sytë dhe linda t'ja vej bukën pare dhe t'a shikoj qa është jita jo. Bërshortja, thuj. Bërshortja, okej, falë. Zonjë është, ajo, unë kam respekt, po, ka që t'a përvoje. Ka që t'a përvoje njërë. Edhe t'a shikoj e qa jetë bëjmë ne. Edhe mbështetja atyre që i ka lënë të mbyllur këtë shtresë. Mos të themo shtresa më inteligjente që ka këtë vend. Pas një nuk i ka pa. Është shtresa më inteligjente. Po janë të mbyllur, i kanë zgavullu në përshpia. Fale gazetarë. Gjithë mira. Ishte kjo intervista që zhvillua.